Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit Vendor pranë Bashkisë Malsi e Madhe ka ndërhyrë në njësinë kastrat për lirimin e mjedisit publik pranë shkollës nënvjeçare Prek Gjoni në Bajz. Tre objekte private janë shembur dhe e larguar nga mjetet e Bashkisë Malsi e Madhe. Po bëjmë lirimin e hapësirave publike që në këtë rast i ka bllokuar formuarën kësaj shkolle. Shumë rëndësishme për mua është marrëveshja e pronarëve të objekteve të cilët ranë dakord që kjo formuarje të zhbllokohet i herë e përgjithmonë. Dua të theksoj se Inspektorati Vendor i Mbrojtjes së Territorit do të vazhdoj aty ku Bashkia Malsi e Madhe ashtu ba punimet në këtë rastin komplik dhe do të vazhdoj edhe matej. Dua t'i bëj me dije gjithë pronarët e objekteve të cilët kanë bën shtesa ose kanë ndërtime pa leje aty ku është hapësira e gjithë banorëve të Malsisë Madhe, na mirë kuptojnë. Ne si Inspektorat Vendor i Mbrojtjes së Territorit, siç na mirë kuptuan në këtë rast disa banorë të qytetit Bajs. Ky aksion është drejtuar nga përgjegjësi i Inspektoratit Qendror të Mbrojtjes së Territorit Viktor Popaj, ku gjatë operacionit nuk ka pasur asnjë kundërshtim nga qytetarët që ishin pronar të ndërtesave. Madje largimi i ndërtesave është kryer në kuadrin e investimeve që paralizon Bashkia Malsi e Madhe në rekonstruksionin e shkollës, e cila është shkolla e parë ngritur 100 vite më parë në Treven e Veriut.